Kjo kompani e kafesë do t'ju paguaj 26.000 euro ta lini punën dhe të shëtisni botën. Gjëja e parë që bëjmë posa zgjohemi është të pim një kafe, për të marrë energjinë mjaftueshme dhe të fillojmë ditën. Para së gjithash, kafeja është eliksi i jetës. Por, çfarë është një gotë kafe? Faktikisht mund t'ju ndryshoj edhe më shumë jetën për më mirë. Nëse po pyesni se si. Njoftohuni me Stock Lot Brick Coffee. Ky është brendi amerikan i cili është i specializuar për kafe. Kompania për momentin është duke kërkuar 3 persona me fat për të ndjekur ëndrat e tyre të udhëtimit, duke u dhënë edhe 26.000 euro bonus. Nëse veç jeni i mërzitur nga puna që e keni apo keni nevojë për pak aventurë në jetën tuaj, atëherë mjafton të jeni në dispozicion 2 javë mes datave 1 tetor dhe 15 dhjetor. Krejt çfarë ju duhet të bëni është t'i postoni në rrjetet sociale fotografitë e videot e përvojave tuaja. Për të kualifikuar që të fitoni këtë garë, ju duhet të jeni adhuruesi rrjeteve sociale, të dini të bëni foto e video të mira me telefon dhe të dini të përdorni mirë hashtagët. Parat do të ndahen mes 3 fituesve për të ambuluar kostot e udhëtimeve. Për të aplikuar, duhet të dërgoni një email në kompani. Në email duhet të përfshini një përmbledhje prej 300 fjalëve se çfarë bëni për momentin, bashkë me një shpjegim se çfarë do të dëshironi të bënit po të kishit 30.000 dollarë në xhepin tuaj.